atëherë. Qeverisja e Gazës prej dekadash është karakterizuar nga korrupsioni, institucione jo efektive. Siç e tha dhe presidenti Trump, potenciali i tij ka qenë i jashtëzakonshëm, një vijë e madhe bregdetare dhe një popullat dinamike, popullat e re. Ne kemi vendosur të rindërtojmë Gazën për të gjithë popullin, jo siç ishte, por siç duhet të jetë, duke përfshirë dhe qeverisjen me institucione efektive, mjedis biznesi dhe sistem arsimor që arsimon të rinjt dhe mundëson shoqërinë që të shfrytëzojë revolucionin digjital. Pra Gaza do të jetë pjesë e lindjes së mesme në paqe. Do të jetë një angazhim ku muslimanët, të krishterët, hebrejt të ndjeni qeverinë kraj jush, jo kundër jush. Dhe plani 20 pikësh i Gazës është shpresa e vetme për Gazën, për rajonin dhe për botën më gjerë. Thank you. Mr. Yakir Gabay. Hello everybody, thank you Mr. President. Gaza is destroyed. Gaza është shkatërruar. Jemi mbledhur këtu me një vizion të përbashkët për ta rindërtuar atë për brezat e ardhshëm. Misioni ynë është që të zhvendosim tonelata shkatërrime, gjithashtu të rinisim, të nisim ndërtimin e banesave, shkollave dhe spitaleve, për të ndërtuar rrugët dhe telekomin dhe qendrat e të dhënave, aeroportit dhe gjithashtu edhe shumë aspekte të tjera. Vende nga lindja mesme do të bashkohen në të gjitha këto investime. Popullata lokale do të ndërtoj qytetet, ku do të krijohen shumë vende pune. Bregdeti i Gazës është i gjatë, ku mund të ndërtojmë hotele të mrekullueshme. Ky plan është sigurisht duke u bazuar tek çarmatimi i Hamasit, le ta bëjmë këtë një realitet. Thank you. Mr. Liren Tanmin. When we asked the NCAD what Gaza needs to unlock its potential, the answer was clear. Reconnect Gaza to the world. Ne duhet ta lidhim Gazën me botën në mënyrë digjitale dhe ekonomike. Gaza ka qenë më parë një hub tregtie mes Azisë dhe Europës, gjithashtu ne Arab and American partners to deliver practical solutions. By July, Gaza's 2G network will be upgraded with free, high-speed access to essential services. The NCAG is building a secure digital backbone, an open platform, enabling e-payments, financial services, e-learning, and healthcare with user control over data. This effort is supported by our regional partners, and I believe you will hear some exciting news from them on that later today. In parallel, we're advancing an Amazon-like ne po avancojmë një sistem logjistike të Amazon për të ulur çmimet, për të nxitur rritjen ekonomike dhe për të kthyer Gazën, për ta transformuar atë në një vend ekonomik pa korrupsion. Mr. Mark Rowan. Mr. President, distinguished leaders, the goal is simple. Synimi është i thjeshtë, ta përdorim këtë moment dhe të ndërtojmë
but something that provides jo a diçka long-term foundation jo diçka that të will përkohshme, enable many of the goals por we've që spoken about today to be achieved. që të We jetë plan to do this by gathering rezistente, Gaza's productive duke assets mbledhur in asetet one unified e structure. Gazës në një This will strukturë allow ku independent, do të lejonte professional, conflict-free management of the një resources menaxhim to benefit the Gazans. për shfrytëzimin e burimeve Expeditious që planning qytetarët e Gazës të përfitojnë and not fragmented projects that do not contribute to an dhe të economic mos goal. fokusohemi në projekte të The fragmentizuara. potential here, Potenciali këtu tremendous. është i but jashtëzakonshëm, it has to start por somewhere. duhet të fillojë The diku start dhe is in Rafah, fillimi whereas është në you heard Rafah, that will ku be the first place do security të is jetë deployed. vendi i parë ku do Plan të is fokusohemi 100,000 tek homes çështjet e sigurisë, for 500,000 do të residents ndërtojmë plus 5 billion of infrastructure. ndërtesa për Over time, banorët, 400,000 homes for the më entirety pas of the population 400 with more than 30 ndërtesa billion of do infrastructure. të ndërtohen Let me për put it in qytetarët. financial terms. This is not a problem of money. Kjo nuk është një çështje mungesë parash, po është Coastline alone, çështja e paqes, $50 billion of Bregdeti, value on a conservative basis. The housing ka një stock, vlerë prej 50 more than miliardë 30 dollarësh, billion as rebuilt. The infrastructure, Infrastruktura more than 30 billion. kërkon më shumë se 115 billion 30 milion value, dollar it just needs to be investime. unlocked and financed. Great. Pra Thank gjithë kjo you. duhet të financohet. Mr. Ajay Banga. Thank you, Caroline, and thank you, Mr. President. All this requires money. Të gjitha këto projekte kërkojnë para dhe kur rezoluta e Këshillit të Sigurimit të OKB-s kërkonte një fond për ndërtimin e Gazës, of the type that the President said a little earlier in his opening remarks. And then we help to manage that money while it stays with us and under the direction of the Board of Peace. në ndërtimin e Bordit të Paqes, For reconstruction and development ne projects kemi in Gaza. dislokuar This parat fund për is ndërtimin e ready Gazës, to receive the donations that he spoke pra ne about kemi marrë just a donacionet e little while para, ago. vetëm The second part pak of the kohë më story parë, is that US donors deserve the right to donatorët know amerikanë that duhet the të money dinë is se being parat used po in a përdoren transparent way. ashtu siç është planifikuar duke ndihmuar së bashku me Bordin e Paqes që siguron se financimi dhe mbikëqyrja është duke u zbatuar për të siguruar që të ndërtojmë në mënyrën më të mirë në standardet më të larta. Kjo punë do të dojë do të nevojiten 2-3 gjëra. E para është financimi publik për të krijuar burime që nevojiten. Duhet të nxisim investimin privat dhe e treta të kemi ekspertizën dhe njohurinë të jemi pjesë aktive për të dhënë popullit në rajon mundësinë për një jetë më të mirë dhe unë dua t'ju falenderoj sërish për mundësinë. Thank you all for your tremendous work. Before we turn it over to many of the distinguished leaders who are here today, we are going to hear from Mr. Kushner to talk about the future of the Board of Peace. Atëherë zoti Kushner do të japë një fjalim për atë se si do të parashikohet të funksionojë Bordi i Paqes. Nuk mund ta ndryshojmë të shkuarën, por mund të ndryshojmë të ardhmen nëse fokusohemi në mënyrën e duhur. Jemi mënduar ta strukturojmë këtë takim ashtu siç është në çdo lloj bordi për të fokusuar tek mundësitë që ofrohen. Dhe dëshiroj t'ju tregoj disa nga punët që janë bërë. Njerëzit nuk po përfitojnë personalisht, por duan të shohin paqen për të gjithë popullin e Gazës. Nëse hebrejt dhe muslimanët, izraelitët dhe palestinezët, amerikanët punojnë së bashku, atëherë mund të arrijmë qëllimin e përbashkët që është paqja
Unë dua të falenderoj presidentin Trump, kam punuar në mandatin tuaj të parë. And at the time, those ideas were considered to be very, very radical. What I saw as somebody who didn't have any foreign policy experience were just Në atë kohë nuk është se kisha një eksperiencë në politikat e jashtme, pyesja vetëm se përse nuk ka paqe në lindjen e mesme. Gjatë këtyre viteve ju keni ndryshuar pikpamjen e botës mbi paqen. Dua të falenderoj të gjithë vendet që janë bashkuar me ne. Është një grup i selektuar në të ardhmen, padyshim. Këto vende do të duhet të sjellin ide të reja, kemi arritur sukses, bota mund të jetë më e mirë në këtë aspekt. Pa angazhimin e jashtëzakonshëm të presidentit Trump dhe $7 miliardë që janë mbledhur, jemi përballur me çështjet humanitare, kemi kthyer pengjet. Nga perspektiva jonë është se presidenti Trump në zemrën e tij donte që pengjet të ktheshin, por dhe dëshironte të mbështeste popullin e Gazës, se shikonte vuajtjen me të cilën ata po përballeshin. Lufta ishte një situatë e tmerrshme dhe mendoj se përmes këtij procesi, falë mbështetjes këtij komiteti, kemi mundësinë të mbështesim popullin e Gazës, që ata të kenë një jetë më të mirë, që të krijojmë një mjedis që të jetë në paqe, që të ofrojë njerëzve mundësinë për të jetuar një jetë më të mirë. Dhe shpresoj shumë që të jemi të suksesshëm. Dështimi nuk është zgjidhje, duhet patjetër që të kemi sukses me këtë. Faleminderit presidentit Trump, ekipit, Steve, i cili është një mik i jashtëzakonshëm që ka bërë një punë të jashtëzakonshme. Dhe jam shumë me fat që kam bashkëpunuar me ju. The war Hamas began has left. The war Hamas began has left Gaza in ruins. Yet from these ruins, a new future will rise. President Donald Trump unparalleled achievements in just few months. Ka arritur The United States, together with key një punë të regional jashtëzakonshme në bashkëpunim me liderët global, duke firmosur një plan paqeje 20 pikësh. Të gjithë pengjet u kthyen në shtëpi, të gjallët në shtëpi dhe të vdekurit arritën të varroseshin. Të shtënat dhe vrasjet e njëri tjetrit u reduktuan në 99%. Presidenti Trump është i angazhuar për të ofruar siguri për popullin e Gazës. Qeverisja e re teknokrate e Gazës dhe me fraksionet të Gazës, kufiri i Rafahut me Egjiptin u rihap. Shtetet e Bashkuara dhe partnerët në koordinim me Bankën Botërore po premtojnë miliarda dollar për të rindërtuar Gazën. Njerëzit mund të marrin strehim, ushqim në Rafah. Do të ndërtohet qyteti i parë dhe Bordi i Paqes do të zgjerojë të gjithë punën, duke punësuar mira njerëz në sektorin e ndërtimit, transporti, ujë dhe energjia do të rikthehet. Njerëzit do të kthehen në shkolla që promovon tolerancën, dinjitetin dhe paqen. Që qëllimi ynë në vitin e tretë është që Rafa të rindërtohet plotësisht, papunësia të ullet dhe Gaza të lidhet me Gazën. Pra Gaza të lidhet me pjesën tjetër të Jordanis, me Arabinë Saudite, me Emiratet e Bashkuara Arabe, dhe më pas me Indinë dhe Europën. Deri në vitin e 10, Gaza do të drejtohet
This me is një the qeverisje framework of e Gaza's veta, rebirth. Secure, ku do të ofrojë prosperous, siguri and peaceful. dhe prosperitet për të gjithë popullin. It's amazing. Now we will hear from our distinguished leaders who are Tashmë here do të today, kenë beginning with fjalën the King of the Kingdom of të Bahrain. ftuarit tan Welcome. mbreti i Bahrain.